Shikoj sa ABC News ju përshëndes të gjithëve, jam Fabiola Hoxha, ky është News Hour, do të jemi së bashku me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Së shpejti do të dërgohet për miratim në kuvend ligji për bastet sportive. Kryeministri pranoi se ky aktivitet nuk u mbyll asnjëherë plotësisht, edhe pse u ndalua me ligj. Paraja e zezë qarkullonte ilegalisht në këtë sektor, tha kryeministri, i cili njoftoi se shumica të ardhurave do të shkojnë për sportin. Fundi të marrëzisë, po i vjen fundi. Qeveria do të miratoj shpejt ligjin që rikthen baset sportive, 4 vjet pasi ato u mbyllën me një operacion të zhurmshëm shtetëror. Së shpejti do të kalojmë në fund për miratim pasi të hyjë në këto ditë në procesin e konsultimit publik ligjin për aktivitetet e basteve online. Qeveria pranon se ky aktivitet, i ndaluar që nga janari 2019, ka vazhduar ilegalisht, edhe pse policia vazhdimisht ka goditur disa grupe. Jo vetëm ne, s'kemi mundur ta ndalim, por asnjë vend, përfshirë dhe vendet me kontroll të madh, autoritarist, pasi është një lloj aktiviteti që shfrytëzon mundësit e pafundme dhe hapësira dhe pafundme të internetit. Kështu që në vend se ky të mbetet një aktivitet informal ku qarkullon edhe shumë para e zezë, të kthehet në një aktivitet të formalizuar ku të kenë akses kompanitë e mëdha ndërkombëtare, ku të ketë garanci për lojtarët në të gjitha aspektet. Kërkesa për rikthimin e basteve u bën nga federatat sportive, të cilat i avun syrin këtyre parave dhe kërkuan që ato pastërtisht të orientoheshin në arkat e tyre. Të gjitha të ardhurat do t'i shkojnë sportit, do t'i shkojnë kulturës dhe do t'i shkojnë teknologjisë. E kemi përcaktuar shumë qartë në ligj që këto para nuk mund të merren dhe të shkojnë për të mbuluar nevoja të tjera të qeverisë, por do të jenë të fokusuara vetëm këtu. Megjithë këtë, plani i qeverisë nuk është për të rikthyer llotot po shtëpive si dikur, por vetëm për baset online. Deklarimet kryeministri Rama i bëri gjatë një ceremonie, ku nderoi me medaljen e mirënjohjes publike 7 sportist, të cilët janë shpallur kampion të Shqipërisë në disiplina të ndryshme. Kryetari i Partisë Demokratike Enkelej Dalibeja ka prezantuar Roland Bekon si kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, ndërkohë Beko ka nisur më njëherë fushatën dhe sulmoi kreun e foltore Sali Berisha që akuzoi atë si shkaktarin e situatës së rëndë që po kalon Partia Demokratike dhe opozita. Por se çfarë kanë deklaruar më tepër në këtë konferencë zyrtarët e Partisë Demokratike, ne do të kemi një lidhje drejtpërdrejt me kolegen Ernita Shevroja. Erneta, të përshëndes, me sa duket ka përfunduar edhe konferenca, çfarë deklaruan zyrtarët e PD-s në këtë dalje, ndërkohë që flasin pak edhe për kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet e 14 majit. Në fakt, i gjithë interesi i neve, medjave, gazetarve, ishte që të kishim një listë të sakt dhe përfundimtare sa i përket kandidatve, numrit të kandidatve dhe bashkive përkatëse se ku Enkelej Dalibejaj do të ketë kandidatët e ti për në garën për 14 maj. Zotja Dalibejaj u deklaroj se janë rreth 20 kandidatë të cilët do t'jenë pjesë e garës së 14 maj, duke mos specifikuar bashkit se ku janë ato, ndërkohë që informacion i fundit që po vjen është edhe kandidati i Librazhdit, zoti Bojar Breto, është tërhequr nga gara. Pra, kemi një tërheqje tjetër nga gara, pasi gjatë ditës së sotme një gjë e tillë kanë bërë edhe kandidatët e zotit Alibeaj për sa i përket bashkisë së Lezhës dhe gjithashtu të Kurbinit. Kanë qenë dy bashkinë fakt të cilat janë diskutuar gjatë në kryesinë dhe në mbledhje që zhvilloi Alibeaj me strukturat e tij dhe shohim që kemi një tërheqje nga gara të kandidatëve dhe ndoshta kjo është arsye se pse zoti Alibeaj pavarësisht këmbgulljes nuk artikuloi një numër të sakt sa i përket kandidatëve të tij për krye bashkiak në zgjedhjet lokale të 14 majt. Pritet shikohet se si do të vijojë ky proces, ndërkohë që ai u shpres se informacionet mund t'i merrni nga KQZ-ja dhe nga KZAZ-t përkatëse ku janë depozituar.
Pritet shihet deri në fund të garës se si do të shkojë numri, megjithatë ai konfirmoi se ka dorëzuar lista të paktën për 61 bashkitë sa i përket listave për këshillat bashkiak dhe duke u përgjigjur që në bashkit ku ai nuk ka kandidat si në Shkodër, Elbasan apo Durrës, fushata e tij do të përqendrohet pikërisht tek lista e këshillave bashkiak duke kërkuar votën për kandidatët e tij, të cilët do të shkojnë për logon e Partisë Demokratike. Cila është arsyeja që nuk e ka bërë vet publik zoti Ali Beja emrat e kandidatëve, ndërkohë që është vet kryetari i partisë i cili prezanton, por edhe i promovon dhe i shoqëron edhe nëpër takime elektorale. Dua të them pse ka zgjedhur në një farë mënyrë të mbajë të fshehtë apo sekret. Ai u shpreh fakt që është ende në procedurë sa i përket kandidatëve, por megjithatë duhet theksuar fakti që koha zyrtare e nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është mbyllur mbrëmjen e djeshme në orën 24 dhe ndërsa disa kandidat janë dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të disa bashkive të mëdha, në bashki të tjera ato dorëzohen në KZZ për kalce dhe zoti Ali Beja i tha që mund të kërkoni në këto KZZ këto lista dhe këto kandidat, por siç e theksova ka pasur një lajm të fundit i cili ka të bëjë me një tërheqje të një kandidati të miratuar që është Bojar Vreto që garonte për bashkin Librazh dhe ndoshta kjo është arsye se përse zoti Ali Beaj ende nuk e ka një numër të saktësuar pasi shihet që pavarësisht se janë dorëzuar listat ka tërheqje të kandidatëve të tij sa i përket garës duke ia lënë në këtë formë hapësirën e lirë grupimit tjetër ato të Sali Berishës me kandidatët e tij për të bërë fushat dhe për të qenë përballë kandidatëve të Partisë Socialiste. E kuptoj. Ne ta falenderoj. Të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga seljere e Partisë Demokratike. Ndërkohë, Partia Demokratike po kalon një situatë kaotike ndërsa po afrojnë zgjedhjet lokale. Për të ardhmen në Selis Blu, foli në studion e ABC News deputeti demokrat Dashnor Sula, ai tha se e ardhmja e Partisë Demokratike do të zbulohet pas rezultatit të zgjedhjeve lokale. Deputeti i Partisë Demokratike Dashnor Sula tha gjatë një interviste për ABC News se ndjen keqardhje që Partia Demokratike po shkon e coptuar në zgjedhje. Sinqerisht unë ndjej keqardhje për situatën të cilën është krijuar, që nuk e kam një informacion të sakt për sa i përket numrit të kandidatëve për të garuar në zgjedhjet e 14 majit, por sepse qendrimi im ka qenë i qartë, një qendrim të cilët bashkë me shumë kolegë të tjerë që në kushtin e rrethanave të cilët ndodhte Partia Demokratike, duke pasur parasysh këtë lloj problematike, do të ishte mirë dhe shumë korrekte që ne si Partia Demokratike të mos dilim me të garonim me kandidat për kryetar bashkie duke patur parasysh që jemi dy pjesë. Duke parë situatën kaotike, deputeti demokrat nuk ka pretendime për një rezultat pozitiv. Tani, gjithë kemi apeluar që jo për një, por edhe në 61 bashki, qoftë se fusim kandidatët, se votat jemi një palë, po themi prapë, ku të jesh votat ju? Votat e djata, votat e opozitës, a i ndanë. Votat që është fundit, shumator aritmetike e votat e cilët mbledh. Atëherë kjo shumator aritmetik nuk deli, sepse ndahet për gjysmë. Atëherë dy gjysma si mund një të plot në anën tjetër. Nuk ka logjik. Sula komentoi edhe rikthimin e Lulzim Bashës në politikën aktive dhe shtoi se 14 maj do të tregoj se cila apo do ka më shumë mbështetje dhe cila do të jetë e ardhmja e saj. Kjo do ngjelet për të parë, zoti Basha është deputeti i Partisë Demokratike, ish kryetari i Partisë Demokratike dhe sigurisht ka të gjithë të drejtën e tij që të dalë edhe në fushat për deputeti i qargut të Tiranës, edhe është normale që mund të zhvillojë fushat. Por unë mendoj dhe gjykoj që kjo do ngjelet për të parë, edhe prandaj po them që data 14 maj do ndaj shumë gjëra për të dyja palët, edhe do shikohen pasaj kush kishte të drejtë, sepse në fund-fundit vota është ajo që ndan gjërat ashtu siç ndodhi në 6 mars. Dashnor Sula tha se sot nuk po vuan vetëm Partia Demokratike, por e gjithë opozita, pasi është në krizë partia e saj më e madhe. Kreu i Bashkisë së Tiranës prezantoi zonën e re ekonomike që do të hapet së shpejti në afërsi të Kasharit pranë rrugës Tiranë-Durrës. Kreu i Bashkisë tha se kjo zonë e re do të thith investime të huaja dhe do të hap 7000 vende pune.
Bashkia e Tiranës synon të thith investime të huaja direkte dhe të zgjeroj gamën e industrive që ushtrojnë aktivitetin në tregun shqiptar. Në fokus ka teknologjinë e informacionit, bioteknologjinë e fusha të tjera të ngjashme. Arsye kjo që kryebashkiaku Erjon Veliaj dhe ministri e financave Delina Ibrahimaj prezentuan zonën e teknologjisë dhe zhvillimit ekonomik të Tiranës. Bëhet fjalë për një territor të madh toke. Fillimisht 35 hektar, potencialisht 50 dhe idealisht 100 hektar në varësi se si shkon ky projekt. Qeveria dhe bashkia kanë krijuar një stacion, i kanë dhënë një status ligjor kësaj zone të lirë ekonomike dhe një kompani mjafton vetëm të shkojë tek agjencia e re, pra ke enti zbatues për t'u akomoduar në zonën e lirë ekonomike. Kompanitë e para që kanë shprehur interesin të bëhen pjesë e zonës së re ekonomike janë nga Izraeli, tha kryebashkiaku, i cili shpjegoi gjithashtu ndryshimet që parashikohet të ndodhin në tregun e punës. Bëhet fjalë për të transferuar në Tiranë data centerin më të madh të gjithë Ballkanit. Pra, për të kaluar nga fasonët në call center dhe tani nga call center në data center. Punë që paguajnë më shumë. Në Tiranë ka rreth 17500 biznese dhe 166600 vende pune, më shumë se 8 vite më parë. Erjon Veliaj dha këto shifra, tha se ekonomia bëhet me bilance dhe i dërgoi një mesazh rivalit të tij në garën për Tiranën, Belind Kılıçi, i cili premtoi transport publik falas. Sa herë vjen fushata, plas populizmi, çdo gjë do jetë falas, do ha me luk floriri dhe do pi mojito nëpër autobuza, por në jetën reale për njerëzit serioze dhe të përgjeshëm, do duhet që të mendojmë siç kemi menduar, pra kemi 8 vite që ne punojmë për tetën. Pra në jetën reale gjërat nuk funksionojnë kështu. Funksionojnë duke bërë një plan, duke bërë një llogari dhe duke menduar çfarë do investojmë dhe çfarë do dalë nga kjo ekonomi. Në një ditë, sipas llogarive të bashkisë, në ekonominë e Tiranës gjenerohen rreth 20 milion dollar. Viti 2022 ka shënuar një shifër rekord të ardhurash që kanë dërguar emigrantët shqiptar, plot 834 milion euro. Ekspertët e shpjegojnë këtë rritje të dërgesave me numrin e lartë emigrantëve që kanë shkuar në vendet të zhvilluara të Bashkimit Evropian. Qytetarët shqiptar që punojnë dhe jetojnë jashtë vendit kanë sjell në Shqipëri 834 milion euro gjatë vitit 2022. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, kjo shifër rezulton të jetë më e larta gjatë 15 viteve të fundit. Në bazë të 3 mujorëve, vlera e remitancave u rrit më tepër në pjesën e 2 të vitit. Në këtë mënyrë, në 3 muajt e fundit janë sjell në vend 242 milion euro, me një rritje prej 10% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas Bankës së Shqipërisë, është vërejtur se rritja e dërgesave ka ardhur jo vetëm në kanale formale, si nëpërmjet sistemit bankar apo operatorëve të sistemit të transferimit të parave, por edhe në formën e prurjeve cash. Këto të fundit si rezultat i ardhjes së emigrantëve gjatë periudhës së festave të fundvitit. Ekspertët e lidhin rritjen e remitancave me emigrimin e profesionistëve, të cilët sigurojnë më shumë të ardhura. Kjo që është pozitive nga pikpamje konsumit për familje shqiptare, për ata që janë pensionist, për ata që janë një moshë të caktuar, kjo do të thotë që fëmijët e tyre kanë sjell para nga shtetit, nga vendet ku ata punojnë dhe jetojnë. Dhe kjo ka ndodhur në një masë më të madhe, jo sepse ekonomitë perëndimore po ecin mirë, por për një arsye shumë të thjeshtë. Në Shqipëri vazhdojnë që rinia të emigrojë. Dhe vetvetiu ndodh që nëse ju jeni emigrant që kanë 10, 15, 20 vjet me më shumë një shtetit, si që është dalga e viteve 90, këta lojë emigrantës nuk janë emigrantë që sjellin realisht remitanca, sepse tashmë kanë vazhduar jetet e tyre. Këta në rastin më të mirë mund të sjellin të ardhur nga turizmi. Remitancët reale i sjellin emigrantët e freskët. Kjo gjë tregon në mënyrë indirekte që në Shqipëri masa e emigracionit është shumë e lartë dhe që të rinjt dhe profesionistët nuk kanë gjetur mundësi në këtë vend. Në Shqipëri, një në katër familje marrin të ardhurat nga emigrantët, janë gjithsej 220.000 familje që jetojnë me këto të ardhurat në pamundësi të një tjetër burimi. Qeveria shqiptare ka marrë hua 35 milion euro për të përmirësuar rrjetin e energjisë elektrike në Shkodër, Lezh dhe Fushkruj. Marrëveshja u firmos nga zëvendës kryeministra Belinda Balluku dhe zëvendës ministri jashtëm italian.
Qeveria shqiptare ka marrë një hua prej 35 milion eurosh për të përmirësuar rrjetin energjetik në Shkodër, Lezhë dhe Fushkruj. Zëvendës kryeministria, njëkohësisht ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, nënshkroi marrëveshjen me zëvendës ministrin italian, ndërsa tha se në fokus do të ketë përmirësimin e 9 stacioneve ekzistues. Me anë të kësaj marrëveshje, shteti shqiptar do të marrë një hua prej 35 milion euro. Dhe përmes kësaj huaje, ne do të zhvillojmë një projekt i cili konsiston në përmirësimin e sistemit të shpërndarjes, konkretisht në zonën e Shkodrës, Lezhës dhe Fushkrujës. Me fokus kryesor, përmirësimin e 9 stacioneve ekzistuese, sistemin SCADA dhe rrjetin e tensionit të mesëm. Duke ofruar kështu mundësi agjensive shtetërore, ndërmarrjeve shtetërore, por dhe atyre private, që të ofrojnë një shërbim cilësor në furnizimin e energjisë elektrike. Për të ndryshuar sistemin energjetik, Balluku shpreh se janë investuar rreth 470 milion euro që prej vitit 2014. Nga ajo kohë, ne e përsërisim shpesh që situata ka ndryshuar katërciprisht. Nuk bëhet fjalë më për ndërprerjet e energjisë elektrike edhe në ditë me mot të keshë. Para vitit 2013, Shqipëria vuan të ersirën për orë të tëra, pikërisht nga humbja gjatë transmetimit dhe gjatë shpërndarjes energjisë elektrike rreth 50%, pra 45%, rreth gjysma e saj. Por, me gjitha investimet që janë bërë nga vitit 2014 deri në vitin 2022, për llogaritet rreth 470 milion euro investime, të cilat kanë ndryshuar totalisht tashmë sektorin energjetik shqiptar, sidomos atë të shpërndarjes. Pas luhatjeve të forta të çmimeve të energjisë elektrike në tregjet ndërkombëtare, parashikohet që viti 2023 të jetë më i stabilizuar, si për çmimet, por edhe për shkak të kushteve atmosferike dhe situatës së favorshme në Kaskadën e Drinit. Është miratuar në Komisionin e Ekonomisë projekt ligji që taton profesionistët e lirë në masën 15 deri në 23%. Kjo masë hyn në fuqi në janar të vitit të ardhshëm. Komisioni i Ekonomisë miratoi projekt ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Në bazë të këtij ligji parashikohet tatimi 15 deri në 23% i profesionistëve të lirë. Aplikimi i ligjit parashikohet që të nisë në 1 janar të vitit 2024. Relatorja Blerina Gjulameti theksoi se tatimi i profesionistëve të lirë është e drejtë. Lexova nen për nen të gjitha ndryshimet, dhe po ashtu atë merakun që ju keni, që thoni që keni rënduar tatimin për ata që janë profesionistët e lirë, për ata që kanë shtresa e mesme. Nuk është kështu. Ne bëm që ata që kanë biznes të vogël dhe po ashtu ata që kanë studio që fitojnë miliona, tatoheshin një lloj. Dhe kjo s'ishte e drejtë. Atëherë pse njëri që është i punësuar të paguhet me këtë nivel tatimin mbi të ardhurat dhe ai që është i vetë punësuar se ka gjetur atë hapësirën e ligjit të evadonte? Jo. Kjo gjë ka vendosur normën e drejtë të tatimit. Ministrja e Financave Delina Ibrahimaj tha se strukturat akomoduese do të vijojnë që të përjashtohen nga tatim fitimi deri në fund të 2024-s. Strukturat akomoduese, hotel resort me 4 dhe 5 syje status special, sipas taktimit të licitacionit të fushës turizmit dhe që janë mbajtës në një marke tregtare të regjistruar të njohur ndërkombëtarisht brand name, kanë përjashtimin nga tatimi fitimi parashikuar sipas këtij paragrafi, i cili aplikohet për një periudhë 10 vjeçare për ato struktura, të cilat përfitojnë status special deri në 10 orë të vitit 2024. Ky parashikim do të mbetet në fuqi. Projekt ligji i tatimit të mbi të ardhurat pritet që të kalojë për miratim në parlament në seancën e ardhshme. Një ditë pas atentatit ndaj Top Channel, policia ka vënë një shpërblim prej 100.000 eurosh për informacione mbi autorët e mundshëm. Çmimi i policisë i barabartë me shpërblimin e Big Brother është sinjali më i fortë se autoritetet nuk kanë asnjë informacion mbi motivet dhe autorët e mundshëm të kësaj ngjarje.
Policia dhe Prokuroria nuk kanë ende një pistë konkrete hetimore në lidhje me sulmin me armë në televizionin Top Channel, ku përpasoi mbeti i vrarë roja e sigurisë private, Pal Kola, 61 vjeç. Në një njoftim të bërë publik për mediat, policia e Tiranës thotë se ka vënë si shpërblim shumën prej 100.000 eurosh për qytetarët që do t'u japin informacionet të vlefshme për identifikimin e autorve, duke u garantuar atyre edhe anonimatin e plot. Nga pamjet e kamerave të sigurisë përgjatë zonës, hetuesit kanë mundur të zbardhin skenën e krimit si dhe itinerarin që kanë ndjekur atentatorët. Rreth orës 00:27 minuta të së hënës, 3 minuta para se të ndodhte krimi, automjeti me të cilin lëviznin autorët është fiksuar nga një kamerë sigurie në zonën e Kasharit. Pasi kanë lëvizur në rrugën dytësore të autostradës Durrës-Tiranë, ka dalë përballë kodinës së televizionit Top Channel, duke qelluar me armë. Më pas janë larguar me shpejtësi po nga e njëjta rrugë dhe në orën 00:36 minuta janë fiksuar nga një tjetër kamerë sigurie po në zonën e Kasharit. Pas 20 minutash, mjeti tip Range Rover Sport u dogj në vendin e quajtur për Roja Gajt pran Golemit. Makina me ngjyrë kafe rezultoi që më datë 10 korrik të 2020-s të ishte vjedhur në fshatin Tale të Lezhës. Mjeti i përkiste një shtetasi kosovar që kishte ardhur në vendin ton për pushime. Ndërsa targat e automjetit AA456HC janë denoncuar të vjedhura më datë 31 dhjetor të 2022-shit në Tiranë. Në mjetin e djegur, policia i gjeti dy armët e zjarrit Kalashnikov, 5 gëzhoja dhe vetëm targën e partë të makinës. Në vendngjarje, policia deklaroi se janë përdorur të dy Kalashnikovët, u sekuestruan 26 gëzhoja, 20 prej të cilave ishin qitur nga njëra prej armëve. Provat e sekuestruara janë çuar për ekzaminim në Institutin e Policisë Shkencore. Për llogari të hetimit, kontrollet ushtrin në disa zona, si në Tiranë, Kavaj e në Vlorë. Policia shoqëroi disa persona, mes të cilve edhe ish-dhëndrin e Pal Kolës, Roberto Papçi, si dhe shokun e tij. Ata u shoqëruan nga policia e Vlorës 2 orë pas ngjarjes dhe pasi u morën në pyetje, u lanë sërish të lirë. Arrestohet një 52 vjeçar i cili akuzohet si porositës i vendosjes së tritolit në një objekt në Shëngjin 3 vite më parë që ndërtohej nga supermarket Liman Gjoka. I arrestuari është 52 vjeçari Zef Kola. Për këtë ngjarje janë dënuar me burg Eral Pajtani dhe Angli Stafuka. 3 vjet pas shpërthimit me tritol në objektin e ndërtim të biznesmenit Liman Gjoka në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin, me urdhër të prokurorisë së Lezhës, policia ka vënë pranga një person të dyshuar si porositës. Ai është 52 vjeçari Zef Kola, i cili akuzohet për veprat penale, kanosje, prishje qetësisë publike dhe armbajtje pa leje. Motiv dyshohet të këtë qenë konflikti që kanë dy biznesmenet me njëri tjetrin. Gjoka kishte nisur ndërtimin e një objekti aty pranë, ku kishte ndërtuar edhe Kola. Ky i fundit ka kërkuar që të mos ndërtonte pranë pasi do të ndikonte në shitjen e apartamenteve të tij. Por Gjoka ka vijuar me ndërtimin pasi ka pasur leje. Si autor të vendosjes së lëndës plasë më herët, janë dënuar me burg nga gjykata e Lezhës dy autorët, Erald Pajtani me 4 vite burg dhe Angli Stafuka me 2 vjet heqje lirie. Dy të rinj kishin marrë përsipër kundrejt pagesës për të vendosur tritolin. Ata u identifikuan nga kamerat e sigurisë që kanë kapur mjetin e hyrje dhe pas vendosjes së tritolit, targat ishin hequr. Edhe në 2019-ën kishin vendosur një sasi tritoli në këtë objekt, ku dëmet ishin të vogla. Ndërsa në 2020-ën, nga shpërthimi, u shkatëruan një pjesë e ndërtimit. Është përkujtuar sot nga familjarët e viktimave tragjedia e Otrantos, kur natën e 28 marsit, 26 vite më parë, u mbyt në det një anije me emigrant. Familjarët vijojnë çdo vit i drejtojnë vendit ku nisania që mori përgjithmonë njerëzit e tyre të dashur. Kanë kaluar 26 vite nga tragjedia më e rëndë regjistruar në shtetin shqiptar. 81 persona humbën jetën në ujrat e kanalit të Otrantos, ndërsa 24 të tjerë u zhdukën dhe nuk u gjetën më kurrë. Ania Kateri i Radës u nis më 28 mars të vitit 1997 nga Vlora në drejtim të Italisë me 115 persona në bord. Rreth orës 16:30 në kanalin e Otrantos, mjeti që ishte nisur nga Vlora u përplas nga ania italiane Sibilia. 26 vjet më vonë në Vlorë, këtë të martë familjarët kanë përkujtuar të dashurit e tyre që i humbën në mes të detit. Ata kanë vendosur lule në varrezat ku prehen viktimat. Më pas, ju drejtuan vendit ku u nis ania Kateri i Radës nga porti i Vlorës. Agim Aliaj ka humbur djalin e tij vetëm 17 vjeç në atë kohë, ndërsa mes dhimbjes që vijon ta shoqëroi për vitesh, tregon momentin kur mësoi për mbytyjen e anijes.
Thotë se djali nuk i kishte thënë se do të nisej drejt Italisë, duke i lënë një breng në zemër. Drejtësinë që nuk e gjeti kur, vazhdon ta kërkoj. Unë lajmin e kam marrë në shtëpi, të them të vërtetën, se isha i ndarë me gruan dhe unë isha me djalin, atëre me dy vajzat bashkëtoni me ish bashkëshorten time. A im kështë e lënë një shënim aty për bada, do i kini Italida. Këta gjëja, me kita të lajmin e fundit e mora, në ata që ishin tek shkolla Ali Demi, që ishin komiteti shpëtimi që zë gjësh atëre, e mbaro gjithë gjëtët. Sa vjetë ishte në edhe 17 vjetë që ishte bërë ditë? 17, 2 ditë kështë bërë ditë lindjen, edhe pas 2 ditë e ku. Edhepse në moshtë të thyrë, Tahir Emile vijon së bashku me vëllain të drejtohet vendit ku Nisania, në të cilën humbi jetën një pisaj. Ajo kujton momentet e fundit, kur u nis drejt brigjeve të Italisë, por që nuk mbërriti kur. Më ka ikur nga shtëpia, më ka thënë do vete të punoj në Gjakaj, edhe unë ju binte e shi shumë, ju kepa nga mbra pa deri tek pushe sportit. Atje si kelonin me armë, i ka u ktheva në shtëpi, prit të vinte nuk me erdi, dorën 12 natës, digjon djali televizorin me nusen edhe thot al djali a ju mbyt. Familjarët e kanë përkujtuar të ndarë këtë 26 vjetor të tragjedisë, ndërsa nuk ka pasur asnjë ceremoni përkujtimore. Zbardhen nga dobora bjeshkët e Shishtavecit, një panorame mrekullueshme që u kishte munguar si vjet banorëve të zonës për shkak të temperaturave të larta dhe të dimrit të ngrohtë. Pranvera duke tende largët në Kukës, shtresa e bardhë dhe borës ka mbuluar të gjithë Shishtavecin duke sjell një peisazh piktoresk këtë fund marsi. Pas një dimri të pazakont me motë të ngrohtë, banorët e zonës të cilët janë bledhur në qendër të fshatit për të shijuar këtë pamje, thonë se bora ju kishë munguar. Tu bora nuk është e vonë asnjëherë, se këtu është në Shishtavec një historik ka ra bora në çdo muaj të vitit me historik. Për para dimrat ishin shumë, bërë madhe, me tunel, që kërshojnë se të qesë me shkoshtë në tunel, hapshin, këtu nuk është problem se e zakonshme, nuk është kjo e zakonshme për ne, pëshatarët. Nuk është e zakonshme kërë, që gjdo muj ka këtu e kërdojnë. Dimri ka qenë gjdo vit prezent këtu, në zonën tonë. Si vjetë, kam bajt vetëm 2 javë dimrë. Unë në borin tim të shpis, vetëm 2 javë kam shi borën me fshes, jo me lopatë. Trashësia e borës arrin deri në 15 cm. Kompania Sipërmarrëse për mirëmbajtjen e rrugës është kujdesur për trajtimin me krip për të shmangur ngricat. Klinika e fertilitetit Higea është ndër të parat me më shumë eksperiencë në Shqipëri që ofron shërbimin in vitro për të gjithë ata që duan të bëhen prindër, por që hasin probleme. Ajo që e dallon punën e këtij ekipi është përqindja e lartë e rasteve të trajtuara me sukses. Prej më shumë se 10 vitesh tashmë klinika e fertilitetit Higea dhe ekipi i saj mjekëve ofrojnë shërbimet e tyre për çiftet që dëshirojnë të bëhen prindër, por që përballen me problemet e infertilitetit në çift. Kjo klinikë është ndër të parat dhe me një eksperiencë të gjatë dhe të suksesshme në Shqipëri në ofrimin e shërbimeve të personalizuara jo vetëm për çiftet që i nënshtrohen për herë të parë procedurës së fertilizimit in vitro, por edhe për ato çifte që kanë tentuar edhe më parë këto procedura por pa rezultat. Fokusi i punës tonë ka qenë dhe mbetet ofrimi shërbimeve të personalizuara për çiftet të cilët ju nënshtrohen për herë të parë procedurave të fertilizimit in vitro, por edhe për çiftet që në të shkuarën kanë dështuar me procedurat e fertilizimit in vitro, pra nuk kanë mundur të arrijnë në shtatzani dhe vinë të marrin një mendim të dytë dhe të trajtohen nga ekipi ynë i mjekëve. Ajo çka na diferencon ne si ekip në punën tonë të përditshme është që ne punojmë ngushtë me çiftet me qëllim për
të identifikuar dhe diagnostikuar sakt problematikat si të gruas ashtu dhe të burrit. Kjo sidomos nëse përmendim faktin e thjesht që zakonisht problematikat janë 50% të rasteve problemin e ka gruaja dhe 50% burri. Pra jemi në raport 50-50, prandaj ne i kushtojmë shumë rëndësi kontrollit dhe identifikimit të problematikave të dyve, sepse vetëm në varësi të problematikave të secilit prej tyre ne më pas ofrojmë trajtim të personalizuar për secilin çift. Doktor Stefano Handakas thotë se përqindja e lartë e suksesit në rastet e trajtuara janë dëshmi e profesionalizmit të klinikës së fertilitetit Hygea. Zakonisht kontrollet bazë fillojnë me kryerjen e disa analizave të gjakut dhe ekzaminime ginekologjike për gruan, dhe analizat e spermës për burrin, dhe vetëm pasi të kemi marrë panoramën e plot të gjendjes shëndetësore të çiftit dhe të jemi të sigurt, atëherë ekipi ynë i mjekëve ofron dhe aplikon në bashkëpunim të ngushtë me çiftin trajtimin e dur për ta. Dëshmi e punës, profesionalizmi dhe seriozitetit në trajtimet që klinika e fertilitetit Hygea ofron, është edhe përqindje e lartë e suksesit që ne kemi në trajtimin e çifteve me IVF, përqindje kjo që është pothuajse 75% për rastet e trajtuara. Prandaj me këtë rast, dua të falenderoj të gjithë çiftet që çdo ditë më shumë besojnë tek ne dhe vazhdojnë të zgjedhin të trajtohen pranë klinikës së fertilitetit Hygea. Ishte gjithçka e përgatitur për News Hour edhe për sot, për më tepër u njoftoj të klikoni në webin ton abcnews.al për të marrë atje zhvillimet më të fundit, të përdisuar sigurisht në kohë reale për gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. E po ashtu mund të na ndiqni edhe në valët e radios 105 FM në orën 16:00. Jeni me kolegen Linda Karadaku në Balkan Update, bashkëndajemi këtu. Faleminderit që na ndiqni.